Prefektura e Qarkut Shkodër ka publikuar përditësimin e fundit mbi situatën hidrometeorologjike në territorin e Qarkut. Në fshatin Obot, në territorin e Shkodrës, vijon operacioni në terren ku janë angazhuar 6 forca dhe 1 mjet nga reparti ushtarak 1110. Niveli i ujit në aksin rrugor ka arritur në 30 cm, ndërsa rreshtit e shiut vijojnë her pas here me intensitet të lartë. Deri më tani nuk raportohen banesa të rrethuara nga uji. Sipas të dhënave nga DRUK Lezhë, nivelet e ujrave mbeten nën kuotën kritike. Niveli i liçenit është 7.85 metra, kuota kritike është 9.50 metra, ndërsa niveli i lumit drin është 7.60 metra, ndërsa kuota kritike është 10 metra. Gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar rreth 25 mm rreshje shiu. Infrastrukturat e kullimit dhe mbrojtjes nga përmbytjet paraqiten funksionale. Në aksin Koplik-Bog dhe Dedaj-Razëm vijojnë rreshjet e shiut, ndërsa në segmentin Bog-Theth ka rreshje dobore. Tërësia e doborës ka kaluar mbi 50 cm, ndërsa si pjesë e Ortekut, aksi rrugor Bog-Theth është sërish i bllokuar për automjetet. Në bashkinë Malësi e Madhe dhe bashkinë Vaudeos janë regjistruar rreshje shiu me intensitet mesatar, pa problematika të raportuara, ndërsa në Pug dhe Fusharës situata paraqitet e qëndrueshme dhe nën kontroll. Strukturat vendore vijojnë monitorimin e situatës dhe mbeten në gatishmëri për çdo zhvillim të mundshëm të emergjencave civile në Qarkun e Shkodrës.